Salam aleikum, hoq, i nderuar, a ka mundësi të ne japni një opinion këshill për fenomen e ikjes nga Kosova tash së fundi edhe nga ta që llogaritë se kanë edhe një pak mirë në Kosovë. E padyshim se statistikat e fundit ku për shembull për nuk e di sa është, dikon afër për 800 termine për viza vetëm në ambasadën gjermane, kanë qenë përmisa 55.000 dikun aplikime, para më është numër rekord, diçka enorm çka po ndodh në Kosovë. Nga ikjet e shumë. Unë e di që situata në Kosovë nuk është situatë për të lakmuar në çdo aspekt, nuk është situatë që ndoshta inkurajon për të mbetë këto në çdo aspekt. E di, jam pjesë e këtij realiteti, këtu jetoj. Dhe e di që na mungojnë shumë gjëra. E di që domethënë ndoshta nuk e gjen sigurinë mjaftueshme në shumë aspekte. Nuk e gjen ndoshta përkrahjen mjaftueshme në shumë aspekte. E di këtë, mirë po mbi gjitha. Ne duhet të mbetë. Ne duhet me luftu për këtë vend. Nëse ikim, kush e përmirëson situatën? Kush garanton të armë për këtë vend nëse ikim nga përgjësia? Prandaj, ka raste, të mos dosh me lëllë situatë e ka njerëz. Okej, okay, e kuptoj. Shkon njëri nga antarët e familjes për të bajt pjesën e mbetur, por gjithë me ik, gjithë me shku. Kapaciteti, ko ka këti veni me shku? Ne që duhet kemi pak ma tepër ndërgjegje, pak ma tepër përgjësi. Kashi veni ton, kashi situatë, kashi kësaj. E pa mu dorzu me ik, nuk është zgjidhje. Dhe veç e një shumë që njerët ikën që kanë punë, ka rrugë. Pa më nej, nuk e kuptoj, e len keq punën këtu, e len zbraz të bësh venin e punës. Dhe ik nga venit, i zbark me familje me kejt, ma di aqe me keqe. Ikje me shgënim të plot, me mlef, kur mos u kthefsha. Nuk e di, bur, adin, pse kërë rrinë dhe një këtë nivel. Okej, t'ka bu keq filoni, t'ka bu keq shefi, nuk usilë mirë t'ju polici, unë e kuptaj gjitha këtu me ndodhë. Mirë po, unë nuk lejë kur që qëfar dhe individi, kur dhe qoftë, me më shgënyu dherë në atë mas, që unë e dëmonë mos me edosh venin ta mu eqë, edhe menzi me prit me i pi këti venit, kur mos të këthesha. Nuk e di që ka ndonë të armen, Allah në arrujt, por këtë nuk muna me përseptu. Që me e lu dikuj që do ndinë këtë shkallë me të shgënyu edhe me të bo që me një vetën që veç sa ma larkë se kur s'ka marrë më këtave. Kjo është veni jonë, kjo është tuka jonë, kjo është dheu që për te është pagu shumë dhe për paguet vërzimisht. Unë e shumë besoj që kjo vend do të ketë armët mirë, me lena do të manuar, e do të ketë të ndryshme, nga se ka djemë të rije, ka vojzat të rije, ka kapacitet, e ka vullnet, por duhet punë, duhet angazhim, duhet sakrificë, e që ne së bashku duhet këtë të bëjmë, për të mirë në vendit tonë, dhe për të armën e fëmijëve tonë, e kemi obligim dhe përgjegjësi.